Një skandal ka përfshirë Gjermaninë ku pretendohet se disa femrave ju është hedhur në pije ajo që quhet drogë për dhunimi. Mediat gjermane raportojnë se ngjarja ka ndodhur gjatë festës tradicionale të grupit parlamentar të SPD-s në Berlin, ku i pranishëm ka qenë edhe vetë kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz. Mësohet se grave të pranishme në fest ju është hedhur një lëng pashije që mpikset lehtësisht me pijen dhe jep një sër efektesh si humbje përkohshme e memorjes deri në gjendje të fikti. Ngjarja ka ndodhur të mërkurën e kaluar në një organizim me rreth 1000 pjesëmarrës, mes të cilëve kishte deputet punon njës të Bundestagut Gjerman dhe të zonave zgjedhore. Detajet rënqeth se u bën publike për herë të parë nga Tagesspiegel, e cila mundi të siguron të gjithashtu një letër të kreut të grupit parlamentar të SPD-s Matias Martin, drejtuar antarve të SPD-s së Bundestagut ku thuet. Në festën ton të verës pa dyshim pati sulme ndaj kolegve me knockout. Kjo është një ngjarje skandaloze të cilën e raportua më njëherë në policinë e Bundestagut. Grupi parlamentar i SPD-s rekomandon që personat e tjerë të prekur të raportojnë më njëherë këtë në polici. 5 viktima janë regjistruar. Policia kriminale e Berlinit ka nisur hetimet për lëndime të rrezikshme trupore ndaj personave të sulmuar. Autoritetet gjermane njoftojnë se deri të shtunën në mëngjes kanë rezultuar të prekura me këtë lëndë të rrezikshme 5 gram, mes të cilave edhe një 21 vjeçare. E reja ankohej her pas here se nuk ndiej mirë, kishte marramendje edhe humbje të kujtesës pas festës. Sipas policisë ajo ka ngrënë dhe ka pirë në festën me rreth 1000 të ftuar të mërkurën pas dite edhe në mbrëmje, por nuk ka konsumuar alkol. Rreth orës 21:30 ajo ka shfaqur shenja të marramendjes, ndërsa në mëngjes ajo ka thënë se nuk mbante mend asgjë nga darka. Ajo është ekzaminuar në spital dhe ka lajmëruar policinë ku kjo e fundit mëngjesin e së shtunës. Kishte marrë dieni për 4 raste të tjera me simptoma të ngjashme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.